është një kënaqësi ju është ndash fushën me lojtarin një nga lojtarët më të mirë të botës. Shokët e mi ishin më entuziastë, ishte hera e parë dhe i shkuan gjithë mbas ndeshjes kush të përfitonte fanellën e Cristianos. Por unë ju them edhe një kuriozitet, unë fanellën e Cristianos e mora dhe me firmën e Cristianos më pas sepse kisha lidhjet e mia dhe kështu që e kam fanellën e Cristianos me autograf. Cornelia do ta të lej një porosi për herë tjetër. Kjo ndeshje kam qenë dhe me miq. Kam udhëtuar dhe unë nga Damami, qyteti ku jeton ne, që kishte Sokoli kontratën, kam udhëtuar në Riad me fëmijët e mi për ta suportuar Sokolin atë ditë, ishte shumë e rëndësishme. Georgina si ishte atë ditë? Nuk e pash. Ishte e veçuar, lart, nuk e pash. Sokol, më që po flasim për futboll, si të duket kombëtarja, si po zhvillohet, domethënë, po rritet kombëtarja jonë në krahasim me vitet më parë? Jemi në moment, si që keni parë, pas dy fitoreve në ndeshjet e fundit, është një gjendje shumë e mirë, por mund t'ju them që tashmë mendoj që kemi atë trajnerin e duhur, ku është një trajner që është i plotësuar me gjitha kriteret e nevojshme për të quar ekipin të kualifikohet në Europian. Trajneri ka bërë një ndryshim drastik që duket dora e ti, ka fut një shpirt gare, një model loje që na përshtatet shumë. Tani flasim për të ardhmen sepse vera ikën shumë shpejt. Ku ke dëshirë ti Cornelia që të luajë Sokoli? Dëshira ime është të luaj përsëri në Turqi, dëshira ime. S'te varet ku do vinë oferta. Normalisht do bëhet më e mira për atë. Mirë, para se ta mbyllim, një gjë që ose gjëja më e bukur që ka njëri tjetrit. Te Sokoli, më shumë më pëlqen sinqeriteti dhe dashuria që ka për ne, për familjen, është shumë i përkushtuar ndaj nesh. Kjo është ajo që e vlerësoj shumë te ai. Po Cornelien, po them paksa duke që ka lidhje drejt për drejt me mua, është që ka qenë gjithmonë mbështetëse ndaj vendimeve të mira.